Shpeshherë kemi dëgjuar thënien që historia përsëritet, edhe këtë e kam dëgjuar edhe vetë disa herë. Gjatë viteve 1877, 78, 79 e deri në vitin 1881, kur ushtria sërbe, fatkeqësisht e mbështetur edhe nga Rusia atëherë, ka aplikuar një fushat pastrimesh në krahinën e Toplicës. Gjyshi im është lindur në fshatin Mehane, që një fshat të cilin unë kurse kam parë, po nga rëfimet e me të vjetërve, thuhet se ndodhet jo shumë larkë një qyteti që ka emrin Prekuple. Ata, si pas rëfimeve gjithë një të vjetërve, një ditë më përpara se të largoheshin, ishin paralajmëruar nga sërbët lokal, që deri të nesërmen gjithë se cili për i tyri du të largohin nga shtëpia, dhe të shkon të ka do të donë ata, po jo të qëndronin në fshat. Gjyshi im, me prindrit e vetë, katër vëllezër dhe një motër, janë nisur në një rrugë, thuaj se pa e ditur as vetë ka. Po si shumica e të depërtuarve atëherë, ata kanë marrë rrugën drejt Kosovës. Thuhet se një kohë kanë jetuar në Prishtinë, diku më shumë se një vit. Më pastaj tek familja, pra tek të parët të familjes sime, kanë ndodhur një ndarje. Një pjesë e tyre kanë marrë rrugën drejt Llapit, një fshat sot ka emrin Sveçel, jetojnë të afërm të mi. Një pjesë e familjes ka vendosur të qëndrojnë në Prishtinë, ndërsa gjyshi im me vëllezërit e vet detyrohet të niset bashkë me dajt e ti, gjithashtu të përzën nga fshati Plan drejt Gjilanit. Ata fillimisht kanë provuar të vendosen në fshatin Shillov, një fshat i banuar me sërb, mirë po pas reagimit të banorve lokal, pra sërbët duket se s'kanë dashur që ata t'i kenë midis tyre, atëherë si kompromis është gjetur që ata të vendosen në këtë vend ku jemi sot, pra në Shillov. Kur thash në fillim se historia përsëritet, kisha parasysh që edhe babai tim i ka ndodhur e njëjta situatë si që i ka ndodhur edhe gjyshit tim. Dhe babai im i ndjerë tashmë ka përjetuar me 15 prill të vitit 1999 plagën ose dhimbjen e detyrimit për ta lënë shtëpinë e tij. Me 14 prill, gjithnjë pra sipas rrëfimeve të atyre që e kanë përjetuar këtë situatë, disa sërb lokal me disa njerëz të tjerë të uniformuar kanë ardhur këtu midis fshatit dhe i kanë ftuar disa nga njerëz që kanë qenë atë ditë këtu dhe u kanë thënë që ju të nesër më ndu të largoheni nga këtu, sepse tash kemi informacione që po vjen një njësi të cilën nuk e njohim dhe nuk mund t'ju garantojmë siguri dhe kështu që ju du të largoheni. Fshati ka dikun rreth 50 shtëpi, po dikun një numër i madhi tyre, gati gjysma e tyre janë djegur, të njëjtën ditë. Më pastaj ka filluar edhe plaçkitja shtëpive e kështu me radhë. Kjo shtëpi që ndodhet afër me në krahun e majt pra është djegur gjatë luftës. Ndodhemi para pllakës përkujtimore e cila përkujton, shënon dëbimin masiv të shqiptarëve nga krahina e Toplicës, respektivisht dy vendeve, vendit të parve të familjes sime, Mehanës, dhe vendit ose fshatit të dajve të parve të mi, Planës. Kjo plak përkujtimore është vendosur me gusht të vitit 2016, si pjesë e kretë këti projekti që përshini për rreth këtu. Pra, ideja ka qenë që gjeneratave të reja dhe vizitorve të mundshëm që vinë dhe vizitojnë këtë vendbanim, tu kujtojnë
historinë e dhimbshme të dëbimit të parëve të këtij vendbanimi nga vendi i tyre. Mes 99. godine NATO je bombardovao ovaj železnički most što vidite iza mene. Tog dana sam bio ispred kuće i čuo sam zvuk aviona, nezadugo i čula se snažna eksplozija. Putio sam pogled prema mestu gde se dogodila eksplozija, uzdigao se veliki crni oblak dima i pomislio sam da je gađan most, ovaj železnički. Međutim, iz prvog pokušaja ovaj most nije srušen, tako da je iz drugog pokušaja ovaj železnički most srušen. Posle godinu dana je ovaj most ponovo rekonstruisan i stavljen je u funkciju za prevoz železničkog saobraćaja i data mu je njegova osnovna namena za povezivanje ljudi i zajednica. 99. godine ovo selo je brojalo preko 100 domaćinstava, preko 100 kuća. Dolaskom sukoba na Kosovo, stanovništvo bošnjačko iz ovog sela oseljava u Novi Pazar, nama najbliži bošnjački grad. Od 2006. godine počeli smo izgradnju džamije ovde u selu. Ranije, 1918. do 1918. godine postojala je jedna mala džamija izgrađena od kamena, koja je spaljena i srušena. I od tada do 2006. godine nismo imali džamiju. I jedna grupa građana, meštana iz sela Hrvatske je došla na ideju da naprave ovde u ovom selu džamiju. Tako da danas imamo izgrađenu džamiju koja je jedina džamija na severu Kosova. Početkom sukoba 99. godine mi smo odselili sa porodicama u Novom Pazaru. Malo plašeći se malo početka tih sukoba, jer nismo znali kako će to sve da se odvija. Kada smo videli u Novom Pazaru da je bilo bombardovanje i u samom Novom Pazaru, onda smo shvatili da ništa tu nismo bezbedniji nego ovde u selu Hrvatska gde smo i rođeni. Bili smo nekih 15 dana i posle toga smo se vratili ovde u selu Hrvatska. Što se tiče tog vremena, mogu da kažem da mi nismo učestvovali u sukobima, ovde bošnjačka zajednica i sela Hrvatske nije učestvovala u sukobima niti sa srpske strane, niti sa strane Albanaca. Znači, mi smo bili ovde neutralni na ovom prostoru. Ovde na ovom mestu u selu Hrvatska nekad davno, po pričama starih, pa i moj deda je pričao da su postojali dućani. Te dućane je držao čovjek iz Novog Pazara koji se zvao Zenil Đakovac. Ovde kroz ovo mesto Evlija Ćelebija je u svojim zapisima isto pomenuo selo Hrvatsku. I pomenuo je i ove dućane i selo Hrvatsku, da je baš ovim putem ovde prolazili manji trgovački karavani iz Novog Pazara. I ovde su prolazili i išli su put Kosova, Skoplje i tako.
Kjo jam on, kjo është mësuesi Halit, këta janë shokët dhe shoqet e klasës. Jemi këtu në shkollën e re, Halit Geci, e cila e bartë emrin e mësuesit tim të parë, nga cili kam besuar shkronjat. Tu janë disa fotografi të shkollës e vjetër, ku e kam kryer edhe në shkollën time. Atëherë është quajtur shkolla fillore përparimi Laush. Kjo është drejtoria, drejtarja e drejtorisë së shkollës së atëhershme. Nga kjo drejtare ka depërtuar plumbi dhe është ku e ka rrok mësuesin Halit. Atët ka qenë një konfrontim, një luft, me thonë, mes ushtrisë lirimtare të Kosovës dhe policisë serbe, dhe ata nga humbja e madhe që patën gjatë luftimit me UÇK-n, si shenjë hakmarrje, duke u larguar nga fshati Rrezall e Re, që është quhet tash, duke ardhur rrugës për në Skënderaj, kanë gjuajtur në shkollë. Ne ishim shkollë të mesme, duke ardhur rrugës, prindi e mdullë dhe në rrugë, na mori me veturë, tha, për shkak që mos nim neve frikë, tha, është vrarë mësuesi Halit, me të vërtetën në niva, një farë, më duk si kuna që është vrarë prindi e, dhe atë ndryshoj çdo gjë, hini një farë pasigurie dhe një farë frike në të çdo njeri. Këtu jena në vendin ku është varrosur mësuesi im i parë, mësuesi Halit Geci, është varrosur me 28/9/97 në këtë vend, po atë ditë ku ka dalë ushtria shlirimtare e Kosovës në skenë. Mësuesi Halit është vrarë me 26/9/97, është vrarë në mrena në shkollë dhe nga plagët e marra nga ushtria dhe policia serbe në atë kohë, ka vdekur në spitalin e Prishtinës. Me 28/9 ka qenë e gjithë territori ky vendik me qindra mira shqiptarë të gjitha trojeve shqiptare që kanë marrë pjesë në varrimin e mësuesit Halit. Dhe posa ka ndalë ushtria në skenë, ne të gjithë kemi qenë ulur, kemi parë një ftyrë që hypin skenë, ishte me maskë, dhe në moment kemi dëgju thirrjet, UÇK, ka qenë një ndjenjë shumë emocionuese për neve, na si fëmi nuk e dishum se çka po ndodh, çka është UÇK-ja, edhe kemi qu dhe na në kom kemi brojrit, UÇK, ato në fund të fjalimit të ushtrisë kemi dëgju premtime që ata janë këtë vend për me shliru poplin, me mbrojt poplin prej ushtrisë serbe. Nga i moment, lufta ka marrë hav, u djeg 90% e fshatit tim, u debun njerëzit në për vende tjera, jashtë Kosove, ne qëndruam në familjen time dhe familje tjera për rreth, kanë qëndruar deri, që nga fillimi, deri në përfundim të luftës në për fshat, ka pas momente që jemi larguar me ca ditë për fshatin e një fshat tjetër, por kemi qëndruar përgjësin mrena Kosovës. Ky është një djep i cili ka shpëtu në për shtëpit e djegura gjatë luftës, po mu po më kujtan diçka të tmerrshme, më thonë. Ne kemi qenë kolonë, nga fshati Tushil, na paten qitë në kolonë për Shqipëri. Edhe në fshatin Kopileq, një venazun i tërë dhe u fëtëm një shtëpi ato. Në stamë të rrugës, ato kemi parë djepin, thmi të vranë, njash djepit, në djep, nuk e di kujna të kanë qenë, por sëpse s'ke pas hapsirë, mundal, mundap i kolonë edhe me këqyrë se të kujna janë. Thank you.
Gjatë periudhës mars, aty ku kanë filluar edhe bombardimet e NATO-s, unë kam qëndruar në Prishtinë, isha në Prishtinë, së bashku me dy vëllezërit e mi, aty dikun nga ora 11, kanë ardhë paramilitar, kanë fillu me ndjek në se cilin banes, persona që kanë qenë mrenda duke i nxjerr jashtë, që mi për cjell për të stacionit trenit, e nga aty për Maqedoni, apo diku tjetër, ashtu edhe me neve kanë ndodhë. Kanë hy brenda, kanë kërku të holla, edhe i kanë da vlavin tem, vlavin e dytë, shoku në vlezrëve të mi, edhe njërë indjalë prej aty në familjarët që kanë ardhë me qëndru me neve, edhe kanë kërku të holla, atyre ju kanë bajt altijat bi kokë, deri sa ne kemi dhonë gjithat shka kemi pasën. Veç për familjes tonë, ndoshta ka marrë 1000 marka, e sigurisht edhe për të tjera palve po aqë, ndoshta edhe ma tepër. Këtë ato shka kemi pasi kemi dhonë, mandej nga kanë qitë jashtë, nga kanë thonë mu drejtu në stacion në trenit në Prishtinë. Aty ka pasë shumë njerës sa që asë dyrt nuk i kanë zanë për të hypë në trenë. Edhe nga dritarja, kam po njerë që edhe për dritarë e fëmit i kanë qitë brenda. Po nuk ka përfundua aty trishtimi, ndoshta aty veç ishte fillimi. Së di, ajo pjesa e trenit prej aty ku kemi vazhdu mandej më gjantë në ata filmat e holokaustit. Kemi mërin blac dhe në fakt aty ka fillu feri i vërtit. Ka pos njerë që edhe aty kanë vdekë. Plesh, ka pos fëmi, ose dikur që ka qenë ma indishëm, ka pos njerë që janë alivanos, ka pos njerë që janë qmend nga Afrika. Ata që vdishin, o konë si një kodër aty, dhe me njëherë me qebe, me batanie, i mershën dhe që ishin aty të një aty të vareza, apo një si kodër aty, edhe i leshin aty. Dytri rast i kam pos ashto. Që është shbon për tjel puna, sa i mi shpërnda. Dhe në atë moment, kërkur s'ka dit, për një gjashve, kërkur shpërkërkane. Unë nuk kam dit ku i kam vlaznit, asë nuk e kam dit ku është taj shoku me shoqen, asë për të fjumën e vlavt, nuk kam dit. Edhe aty kam fillu, jam kesu. Sa që kam fillu me fuel, nështi gjenat pacena, sepse të mos pas me hangre me pi, kam fillu pak me u lodhë dhe pësi që kërë, sepse shpirtnirë vëse se isha lodhë, se nga tu përjetime, nga tu që shishe është kone pa mundu me qëllu e fort, sepse me të vërtet ka qenë ferë. Tëri me 6 pril kanë pasë në telefon, kër i kanë zërë ma, atër ma në s'kina ditë sen. Kur zhënë s'kina ditë për ta? Diko shtë e kanë shku në Shqipëni, diko shtë e kanë e, po në nuk dishim zhënë, nuk ishe sigurët, kur zhënë? Qeben, djallit e din tëndë kanë gjuhë qeba aty, se edhe i shishin për televizorit, ka gjuhëshin. Po këti i karashe ajo dhe a pështjel me ta. Po din blocë. Blocë a pështjel me ta, që shka dalë, a e din që shka dalë. Edhe kur nuk e përmenë si që shka më dalë, asë kërë gjohë se së përmenë fërët. Me shë ata a pështjel. Tëna, kjo më vetë rënje me të kua konë të tuvë, i ka po djallin pështjelën ta, i ka morë i ka shunë banes, ku ka po sërenë, sërenë, ka po atje. Edhe shatë një, të nga ka morë, ka la, e ka nresh, këtë qebë dhe ma ka rujtë muaj. E gjalli vëlla, bëllë shkon kesh. Bilaj mas shumë t'i vugli, gjalli vugli. Edhe kjo, ta dy. Po, këshim pas pështu që ashtu. Ma prunja aja kënë, se jarë prit të tjove. Tha shështu, shështu, ta kam la, tha dhe unë e muaj shakojja. Do ditë kam pa mbojt edhe në pështjellë mirë kështë me një jeme, me një fana i lani. Hajtë është ta marrë i herë të ndrej, kështë që pithmive, pithmive ishë në pështinë. Kurat, natën e gata, o pasha zotët. S'kishë shka me po, a visë ishë në ti si moca maqora. E gazep, e tension, dullan shpi pak më nërësh. Hajtë është edhe sante. Tension, tension, kam tension, po mu nuk më rritët shumë tensioni, kur e herë 3 net resht, hajtë është edhe herë mas 3-4 ditëve, jave, apet, njojtë,
S'kisha tension sa se po tak tak. Mleu me ta, prapa pet kjo. Tri herë që ashtu kam bo, atër e kam marrë, e kam pështjel. Dhe shkëta ma ku erësika, dhe shunë ma këta zguzoj me prejk me dojë. Kja di shka kënë ta, thash, se shka kështu, nuk e di shka pa të kështu e bërtu. Mu shu di që shkonë. Gjithë shka sheshna, gjithë një sënë se sheshna prisaj. Atër e kam pas pështjel, dhe qitë me një najlane, e kam bojt nalë një sub tjetër këta. Pra me kam prunë që aty bire kam lanë me një dhenë. Pas të atë zote, kur kam hinë që lirë, jam tëtë. Pisaj. Atër në patën marë, në kanë pasu aty në katon të në krejt, në kanë mbledhë të tanë dhe letrat e njëftim të në pota me veti. Këtë të në shkru, e kishin pas me nim, me nashu një shpi ma atje lërgë, e kishin pa maru venin, këtë bon aty lagojnë për nashit, adin, me në mytë që aty. Tanë të në shkru, të kështë të nejti, në të vlavjem, u shu vlavjem. Më të rësteme të kështë të kujna që të. Të vlavjem tjerë tanë që ashtë të se ishin gjinja. Po, dikur pështu më dishush për gazepi, vlavish. Unë i bilhala kam atë letrën si ma kanë pavon. Kemi qenë të dëtiru me qëndru. Se dëshira s'ka qenë. Pas 24 marsit. Kër fillon bombardimet. Gjithë popullësia kësajone ka pasë si me ikë, po me njerë kanë arë trupat sërbë dhe kanë okupu këtë teritarë. Kjo është një vërtet. Jo vetë në këtë shtëpinë tonë, po në shtëpia tjera, zakonishtë jënë vendosë në katin i 2 dhe 3. Kanë pasë edhe automjetet e veta ushtarake, gjithë ka qenë e pajtë, një kanë qenë të pajisurë. Dhe kanë qëndru këtu për 78 ditë. Na kemë fillu mu përgadit me dalë. Mi jam sy ka e kam sy gjithë popullata Kosovës. Mirë po nuk ka zgatë krejt aje kjo lokacian pa ushtri sebe 30 minuta, me thonë, ka nërë tjetë. Dhe na veshim konë të hypë në traktorë dhe me krejt ato plashka të në mikë, jem dituru mu kësy nga ta. Me një fjallë të vetëme se ju do t'jeni mburoj e gjallë jona. Dhe s'ka pas gjithë tjetë, vishë të kthejmë i këtu. Jem këthy dhe kem qëndru këtu të tërkohën. Kur shkonin fush betejat ndryshme atin, dhe ka një herë silëshin me veti dhe municionin që i këshin përdorë. Do më thonë se aja është në dishmi që armatimi ka qenë i rëndë. Dhe është ma tragjike është se armatimi rënda një popullësijet pa armatosën, pa kërgjajqë. Pashmin që e patat jenë të rritin katë. Bili, kur filloha mas luftet të përnoj me ose bin, një zyrtar i lartë më tha mirë është prejnë me marrë me mjëdhë një lullin ta. Thash po, mirë është lullja, po jonë plakë të mdhaja. Nështë ta me kalimin e kohës dikush nga gjeneratat tonë, do të kujtuat edhe mje të mjellë një lullë aty, si shaj pache. Edhe është mas lufte, kërë heken dhe në Shqipni, heken, sa unë kam pas qef me ikë, po s'mujta me ikë. Në që është në qunë selam se, valla, atë hejën me shki. Edhe që saj fjallie mos i hekë një hesë. Se në kanë dhonë që një fara trajtimi që ju keni nejtë në Kosovë, se keni pas shafë, ju për zotët. Për zotët me ba mujtë. Jo vetë, po edhe tokën e kësha morë me veti. Për ja sërkëm dhe s'ka pas shtekë. I bënë e shtë vjetë, i kam këpërcy dhe lufta. Vishë që shtu, s'm ka bënë vaki. Këtu janë kënë të vendosën, edhe qëtu, edhe qëtje, në tre vena. Unë kam nejtë me gru e me djallë të vogël, me shta, edhe këta e kanë morë, e kanë re, e e kanë thujë edhe fulshet, në bjeshkë. Si që është ka pështu, Zotë i ka pështu.
Evo, hoću da pokažem, ja sam ovdje rođen. Tu je bila kuća moga baba i djeda sa majčine strane, koji su stari Prištevci, porodica Kostić i Jevremović. Ova je kuća srušena 1981. godine po urbanističkom planu. Želim da kažem da mi je ova ulica ostala u sjećanju, jer je zapravo sam tu rođen. Kada se srušila kuća, srušila se znači na osnovu odluke i urbanističkog plana grada Priština, to je opštine Priština. Deda je pričao sa opštinskim zvaničnicima i zamolio da dobije stan u istoj ulici, jer u suprotnom će da, kako je on govorio, da bi umrli od tuge. I iz opštine su izašli u susret i tako da su oni dobili u ovoj zgradi ovdje, u prvom ulazu, stan. Ovdje je bio frizer Ređa. Ređu smo zvali samuraj zato što je loše šišao. Ali Ređa je imao konjića, gdje smo se mi kao djeca sjedili na konjića i tu smo se šišali. Drugo što je zanimljivo jeste da smo svi kao djeca morali da se šišamo kod Ređa, jer je Ređo bio iz Plava, iz Crne Gore. I svi koji su iz Crne Gore, i Albanci, i Crnogorci, i Srbi, i Bošnjaci, su se tu šišali, a i njihova djeca su morala da se šišaju. Tako kada sam ja promenio bricu sa neđe 15 godina, imao sam velike probleme kući. Morao sam da objašnjavam zašto sam ja obrukao familiju Vujičić i stvorio problem sa Ređom, jer je Ređo iz Crne Gore i mi svi moramo da se solidarišemo i da idemo kod njega. Hoću da kažem, da dodam još sljedeće, da kada sam se vratio na Kosovo 2007. godine u Prištinu, istog momenta sam, prvo gdje sam otišao jeste u Taru da jedem ćevapu, jer sam imao taj osjećaj svo vrijeme dok nisam bio u mom gradu i u mojoj državi Kosovo. Sjećam se jednog momenta, sad je dobro. Kad je umro Tito, ja i Lazar Radulović, to nismo nešto doživjeli, nismo znali, bili smo mali. I izašli smo da durišemo. Tada je naišao moj deda Toma da me posjeti. I pošto je bio tužan, kada je čuo da mi igramo fudbal, a Tito je umro, tad sam prvi put dobio dede bas. Jer Tito umro, a ja igram fudbal, to je bila velika sramota. Kada su bili turniri, ljudi su po fudbalski turniri, sve po terasama stojali i navijali. Znači, stvarno je bilo ekstra. Često u školi, u kojoj ćemo sada da idemo, igrali recimo kasnije, kasnije, to govorim već vreme koje je, gdje smo već bili odrasti, igralo se recimo fudbal ili basket, ali u principu fudbal se igrao Albanci protiv Srba i Crnogoraca. Ali ovdje, u D1, mi smo igrali i bili podijeljeni jednostavno po timovima, a ne po nacijama ili ti sada, kako kažu, etničkim zajednicama. Dakle, ovdje je zaista bilo jedinstvo. D1 je bio poseban primjer tome. E sad, u školi su svi išli zajedno, ali su ponovo bili podijeljeni razredi, jer su Albanci učili na albanskom, a mi smo Crnogorci, Srbi, Bošnjaci i ovi drugi učili na srpsko-hrvatskom tada jeziku, ali smo svi morali da od četvrtog razreda učimo, mi smo učili albanski, a Albanci su učili srpsko-hrvatski. Mi smo bili glupi pa nismo učili albanski, a Albanci su bili pametni i učili su srpsko-hrvatski. Tako da smo mi ostali hendikepirani po tom pitanju iz vjerojatno neke gluposti i pobuda tadašnjih koje su bile greške. Ovdje smo sada znači, na takozvano srpsko groblje, ali ovo je hrišćansko groblje. Ovdje su se hranjeni Albanci katolici, Srbi pravoslavci i Crnogorci pravoslavci. Ovdje su između ostalog sahranjeni i moje baba i djeca sa majčine strane, znači deda Tome i
baba Zorke Kostić, o kojima smo pričali i koji su imali kuću, kuću Zorke. E han me 5 prill 1999. Në mëngjes u mblodhëm për të bisetuar, a të shkojmë, a të rrim. Pas disa bisedime, morëm vendim të dalim jashtë, përsa Gjaramis ishte nisur në mëngjes herë. Në orën 10:30, ne dulëm jashtë, duke lënë vetëm agjën Shaban. Ajo ditë e nxehtë, ku në stacionin e trenit ishin më shumë se 3000 njerëz, duke pritur të largoheshëm. Megjithse gjatë asoj të lovije, torben e gjysit dhe unazat. Megjithse gjatë asoj të lovije, torbat njës. Megjithatë gjatë asoj të lovije, torben e gjysit dhe unazat që ishin të i humba. Unë isim për një shtepi e gjithë hymja jonë. Ne kur hymë, Branda, Agja Shaban, bashkë me një të apërm, na than të hym edhe të teta Sebi dhe Nazi na pritën me bukë dhe qumsht. Ishim shumë të uritur dhe të lodhur dhe të përgjumur. Ajo natë ishte e qetë. Tash këto jemi të kooperativa që përmenda, të kooperativa bujqësore që pas vendosë ushtria. Edhe arsyja pse na vendosëm me dalë ditën e vëvendimeve, ka qenë se një natë ma herët jenë vendosë ushtria sërbe këto, edhe kam pru arsenal të armësh. Parameno këto kanë qenë edhe tenkat, të rënditëna, gara një 4 copa, edhe tytat na bëshën gatët e dritarja, se që shënë tytat e tenkave ma të mëdhaja. Shtu që na ditën e partë vëvendime kemi vendosë me shku në Prishtinë. Me 24 mars, pra, unë e rrë dhe të njomza, këto gjatë lutës, edhe kemi vendosëm shpejt. Të qka kemi pas vesh, ashtu jemi nisu, kemi marrë kur gjëme vete, gjatë këtë rrugës, qka më kujtohet, dheri sa kemi ardhë, dhe të këto ka qena e alarmi që halon e herën këto, alarmi i rrezikut për bombardime. Njom zana ka prit, dhe na vendos të tezja bashkë këtë banes këto. Pre ati momenti, deri në ditën e fundit, hyres forcave të natës, na kemi qëndru bashkë me mimozën dhe me familjen e saj. Banes gjithomshe. Banes gjithomshe, po, dhe gjithse ishin vetantarë. Erë dita dhe na me dollë. Pre këtujt, atë veqish ka qenë 5 prilli, edhe ka qenë një ditë që duhem bojë me në të njëtën. Atë ditë në mëngjes, ishte dita 5 prillit, 1999. Edhe, si qdo herë, burat që që kishin betë, kushit, fakt, e bënën që të largoheshin me një mbledhje unanime të gjithëve, vendosëm të largohen. A ditë jemi nisë në mëngjes, kemi shku në stacionin e trenit. Edhe momentin që hypim tren, normal, ishte një tollovje jashtëzakonshme, nuk ishte as rendas, nuk se cili i humbte lidhjen, se cili u ndaj, nuk po. Mund ta gjeshe familjas, nuk dishe kuna i takon, apo kuna... Pa ishte treni, ta ishte i mbjetis, dhe ta muna me qënë, se gjithë mund më ndojshin me hyu aty, aja një dere kësh. Momentin që hypin tren gjithë, edhe normal nuk ndajta prej familjes, prej nanës e prej babes, po gjitha dhe për tezës e kune, por, nga me thonë ose fat, ose qështu njështuje, momentin që fillon trenit njësët, unë i kësha mbet vëzhë vetë. Vëzhë unë e shënë. Vete? Po. Edhe... Njëmë da mbetin trenë edhe na këtë ishëm shqetsum atë, se nuk mujte asë pe dritarës në hypë. Dhe më thonë, edhe nërmal që trenit vëzhë filloj me hecë, edhe nga turma nuk ishte mundësi. Kjo nërmal që unë ishëm shqetsume, edhe na gjithë, edhe baba jemë mundu me marë prej dritarës disa herë së mujti, pas taj ka reagu një polet shumë shpejt, a treni vishë filloj me hecë. Edhe e ka shtu me automatikin e ti të dera, e ka shtu një shkallë e trenit ashtu, dhe një mëza ka hypë në shkallë, edhe aty ka e nejtë deri sa... Po, e më shtyti një me atë moment, edhe ofër me ishte një komshime djerën e vetë në atë ko, edhe e më të rjekë, ishte femen, edhe pse jo ishte shumë shëndetlik. Edhe më tërjek, edhe në rritë deri
kënë, kuderit edhe pasi qkojmë në kufi, prap treni, fillon të kthehet. Na të vetëmin, nështë ta informim që e kishëm, ishë aja dritarja atje, që nështë ta mune edhe me marrë me pa. Kemi pas dy mundësi këto balkone dhe dritarja dhomës atje që ka qene gjatë, edhe si televizioni jonë gjatë lutës ka qene ajo. Të në kohën me një omëzën kemi najtë aty në dritarë dhe kemi përcil që edhe këna pa gjana që s'kisha pas qef, nështë ta në i fëmi tjetër mi pa ma ato, mi përjetu dhe mi pa ato gjana. Ato turma që i përmendin një omëza kërë kemi pa si protesta, polis kishin rrethit dhe të anash, edhe turma të njerëzë që na nuk i dishim që ka pëndodhë. Sa një tjetër që e majmen, aty është të dritarja si erdhën policia o vendosën, e kam pas vendosë bashkë këto një kukull, kështu, drejt e beli, ka qena e kukla ku e shpume me thika kështu, edhe poshtë një dras umërli Clinton, që gjuhën qirilice që i bjen vdekja Clintonet. Edhe gjatë gjithë luftës e ka nejtë atë, policia e mërshën, ja hekshin veshën, e shpojshën, ajo kukla të pak ma lartë, ajo drasa poshtë, ka pas rrasë edhe kur ma shumë që ka, edhe atëherë më ka pëngu, dhe mëse ju më kanë shumë e voglën e po fëmite e sërve këtu që kanë qenë, këtu rrishme policia ta ma shumë edhe ja epshim fëmive thikën edhe e masakreshën e tha kuklën. Fëmija do të tja heke veshën e sa keshën ashtu, dhe aja mu ka dokë shumë e keqë, dhe se është fëmije edhe me dukun që atë formë është shumë keqë. E tashtë, që që dimi, është edhe busti Clintoni që në kurim, mas shumë të ju ngëzu kër e kom pa, nuk e di është rasi, është të qëllëmshme, po kërë kom pa që maru këto në atë kohë ka qenë shumë e pa imaginushme, me menu që këto e ki flamuj në Amerikës edhe bustin e Bill Clintonit. Dheri sa na gjëtë të në luftës për dritarës e kemi pa atë priuda ku ka hyna ato. Edhe aty është i vetëmi moment, kur jemi gëzu edhe na edhe ana tjetër sërbët. Edhe nuk e dishëm që ka pëndodhë. Me në gjithë shumë herët ka qenë, na aty po dalim balkon, po vjen turma e natës, edhe disa qytetarë po do atë rokitin, ashtu. Na pëshohëm natë, dhe na u gëzum shumë nërmali, edhe e na e shpëtimi, po kur pëshohëm na ata sërbë, janë të i njëfë shumë të ashtë këtë lagjës, edhe ata jenë gëzu që ka pëndodhë kështu atën. Nuk e kuptoj shumë tash situatën, po kur mandej e pam që ato kanë qenë flamuri rës aty, dhe të në tenka, dhe kuptum që ata e ngëzum se kanë ardhë rës. Po tani na fillum mu friksu pak se tash qka po ndodhë edhe. Po të nesën kanë ardhë dhe forca tjera, atë natës. Tu e gjitha Lipjanin në nxemë, po dhe të ndamë. Kjo është pjesa e kishës, ku kryesisht jetojnë dhe të sërp, edhe këtu kanë qenë nxemë, sigurisht e shenë e kam edhe një fotografi ku. Që nuk këna mujtë me kalu, në këllim të rrugës edhe atje më bërën të rrugës. Ka qene ndame me tela, me gjemba. Tërkujtëm, kur hënëm, mërana e pavë një banor, një i moshtës mesatare një njeri, në kuzhinë të na i shtri me një automatik të koka, këshen i sërpë, edhe dyso vajzat u fshi atë në shpi, një familje. Edhe pas të i bavë jem i tha që kjo është banesa jonë, edhe na metëm ashtu pak pozitë, pa lakmushe, nuk dishëm që shme reagu kër ja pa matematiken, pa i usilë shumë mirë, kështu tha jo, më vjen keq, po na jemi për komunës Shtimës, një sërbë për komunës Shtimës, edhe thët, kom shite ju këtu nga kanë dalë neve, nuk nga kanë lanë me vazhdu, se ka thot, ka banesa t'lira dhe unë i marë, do thët, Ferizajt edhe të Shtimës i kishin dalë këto. Mirë, po nga këto nuk imi guzof me flet një avë detë, se kështë të dhe të në banes, gjatë ditës rrishëm, pasaj natën shkëshëm të një shoqet e Dafina, aty kemi bujt një avdet. Ja sam rođen 94. godine, baš u ovom mestu ovde pozadi, tu sam se rodio, tu sam i živeo neko vreme, danas tu žive moji rođaci. Nakon toga smo kao porodica otišli da živimo u Dragaš. Nedugo zatim smo se opet vratili u Prizren i nakon toga je krenuo i taj nesrećni rat. Razne su se stvari događali u toku rata i nakon rata. Bilo malo teško, da kažem, za nas Gorance. Ja mogu samo da kažem lično za sebe da sam nakon rata imao, da kažem, velike poteškoće.
što da kažem u integraciju u društvu, jer nikad me nisu, da kažem, prihvatali onaka kakav jesam. Uvek nas Gorance smatraju da smo ili Srbi ili neko drugi, u stvari ne prihvataju ono pravo što jesmo, da smo Goranci, da smo po veri muslimani, da smo to što jesmo. Međutim, ja sam i sam nailazio na razne probleme tokom odrastanja, što u školi, što na ulici. Susretao se sa raznim problemima, zbog toga što nisam Albanac, ali mogu da kažem da sam uspeo da se izborim sa svim time, iako mi je tada u to vreme predstavljalo stvarno veliki, veliki problem za samog sebe da izgradim neku ličnost. Bio sam uvek na neki način sputavan i nisam mogao da izrazim onako sebe, onako kako sam ja hteo, upravo zbog tih razloga. Jer danas kao student u Prištini i dan danas nailazim na takve neke poteškoće, jer ljudi danas ne znaju i dalje za Gorance, nisu baš dovoljno informisani. To mi iskreno malo smeta, jer bi trebalo da i ostali građani Kosova znaju za nas. Jeste da smo kao narod brojčano veoma malo, ali mislim da bi trebalo da se zna za nas, da imaju drugačije mišljenje, da nas upoznaju, da daju priliku i nama i sebi da nas bolje upoznaju i da vide pravo lice nas. Ja sebi još mogu reći da sam prvi, drugi razred išao na albanskom jeziku sam pohađao. To je bilo čisto iz nekih pritiska sa strane, gde smo morali da pohađamo školu na albanskom. I otac nas je upisao na albanskom jeziku, međutim, nakon završena dva razreda, otvorila se prilika da me otac prebaci da školu pohađam na bošnjačkom, bosanskom jeziku. Tako da sam od trećeg razreda do završetka srednje škole studirao učio školu na bošnjačkom ili bosanskom jeziku. Nakon toga sam upisao fakultet za fizičku, znači za fizičko obrazovanje i sport u Prištini. Nisam, hvala Bogu, dobro sam se uklopio sa kolegama i dan danas pokušavam da nekim od kolega kojih interesuje da objasnim ko sam u stvari, ali nekad se tako našelimo, pa mi neko kaže da sam Bugarin, neko mi kaže da sam Makedonac, neko Srbin, ali sve to u nekoj šali, ali iskreno malo je teže da shvate ko sam, ali mislim da će vremenom i oni i neki drugi shvatiti. Dobar dan, danas smo u Kosovskoj Mitrovici koja se nekad zvala, samo pre 17 godina, a sada su to dva grada. Ovo vamo Južna i Severna Mitrovica. U ovom delu Južno žive Albanci pretežno, a dok na Severu ima tri naselja koje su, ovo naselje koje je iza nas mikronaselje, Bošnjačka Mahala i Tri Solitera gde je stanovništvo multietničko.
posle 17 godina u ovom gradu ostale su mnogo uspomene na rat i na sve što se dešavalo. Ima mnogo zapaljenih kuća koje nisu ni renovirane, ni ništa se nije radilo na tome. Najkarakterističnije za grad Mitrovicu je taj čuveni most koji umjesto da spaja, tačno razdvaja te dve opštine koje su sada naknadno nazvane Južna i Severna Mitrovica. Ovo je mikronaselje ili Kodramina Torve. Ovdje je stanovništvo potpuno mešovito. Žive Srbi, Albanci, Romi. Imamo dosta ljudi koji su se doselili naknadno ovdje, koji žive ili privatno ili sve. Ali ipak ovo naselje, kao što možete da vidite malo i što ćemo kasnije da snimimo dole u centru, kao da je ostalo i dalje u 20. veku. Nekako je, mi ovdje u šali volimo da kažemo da ovdje nas i Bog zaboravio. I za vreme rata nije pretrpela mnogo štete od bombardovanja. Bombardovana je okolina Mitrovice, znači tu se nalazi jedan repetitor, Kutlovac gore na koji je bio vojni objekat, ne znam koje namene, tu je nekoliko raketa palo. Selo Svinjare koje se nalazi odmah iza Mitrovice, tu na 10 km. I evo ovdje gdje se nalazi ona tabla, tu je... Ne znam iz kog razloga, da li su smatrali da je to isto nešto vojno ili tako. Tu je bačena bomba i cijelo ovo naselje popucala su stakla i sve dan danas ima tragovi gdje je bomba pala. Veliki broj zapaljenih kuća. Kuće koje su zapaljene su pripadale Albancima. Ovdje su komšije pokušavale da zaštite jedne druge, ali takva je bila situacija da su morali pojedini Srbi i sami su bežali odavde zato što je bila velika situacija da vojska nije pitala nikog za ništa. Nekoliko kuća ovdje je prodato posle rata, Albanci su se iselili jer nemaju uslove za život. Ovdje nema nikakve perspektive. Kao što vidite ima veliki broj ruševina i kuća koje su ostale zapaljene, koje sede sad samo kao ruine tu. Niko to ne vodi pažnju, već se pravi samo kao đubrište u to vreme. Jako mi je žao sada kad vidim kako je stanje, a čovjek ne može mnogo da utiče niti da promeni ništa. Evo sada tu je i moj prijatelj Fatljum koji će malo nešto da kaže. Po naj, to da me thonë që unë nëste 6 vjeti kam, këtu jëmë rritë da me thonë, jëmë rritë me shukë da me thonë edhe sërbë edhe shqiptarë. Nuk kena pas kur diçka adin që me thonë na i farë konflikti me zveti, kena lu gjithë bashkët ma altë, shtu që shpesheni. Mi ovdje, na primjer, ja i Fatljum funkcionišemo normalno. Ja idem dole s njim gdje god i on ide sa mnom ovdje i svi naši prijatelji su zajednički, svi se poznaju. I kada on, na primjer, kada je sa mnom i kada je s nekim od mojih društva, ide dole slobodno. A ovako sam, Boga mi, nekad mu nije svejedno. A ima potrebe, apoteke, da ide da kupuje lekove za svoju porodicu, nekad nešto. I onaj dokument, i onaj sandvin, që ono përshemën, babën e kom pas mut, kjo shumë më kanë dimua dhe në rrët babës. Mi smo ti kao bashkimi vlaznimi. Pasha za tempo. Opet, është ndryshe jeta, do me thonë, që shikanë thmije e tjetë, do me thonë, qytetë, si Knina, në Verisin, Jogë, në tonë, na jena pak ma ndryshe, adin. Se për shemën onë nuk muna me dalë Knina, është lirë pakon me dushonin. Ose dushonin atonë s'munët bashkë lirë në gjithkon me shku, pakon me mu. Imamo i sreće što je ovdje situacija da se mi družimo i da smo uvek živeli jedni pored drugih, pa možemo i da imamo prostor da razgovaramo i sve. Veliki problem pravi kada ljudi ne razgovaraju i samo slušaju šta se javlja na medijima i tako koncepiraju, kao što, na primjer, neki moj prijatelj koji se ne kreće, koji nema priliku da se druži sa Albancima, on ga koncepira onako kako mu se predstavlja u medijima. I to predstavlja veliki problem. Ja učim albanski, znam dosta priča, malo to nekad zvuči smešno, ali ja nemam te prednosti i mnogo bih volio da naučim perfektno da pričam, jer bi mi to mnogo pomoglo u životu. Naprimjer da, evo sad, ako i on ne zna srpski ili albanski, mi ne bismo mogli da budemo drugari, jer drugari moraju da pričaju o svakoj temi.